në portin e peshkimit të qytetit të Durrësit vijon të ketë një numër të konsiderueshëm peshkatarësh, edhe pse kërkesat për produktet e detit janë më të pakta se gjatë sezonit turistik. Flota e peshkimit detar në vijën breg detare Adriatik është e pasur me mjete detare për e pakët në sasinë e peshkut. Ndryshimet e fundit që kanë ndodhur në vend kanë prekur edhe industrinë e peshkimit, duke bërë që shumanie të peshkimit apo motë peshkator të hasin vështërsi. Të fakt e bëjnë të ditur peshkatarë, të cilët pohojnë se peshkimi është në periudhën më të vështirë të tij. Peshkimi përfaqet gjithë. Nafta rritet, çmimet për tokë me 3 milçat na kanë bllokuar, barkat e mëdha gjujnë më afër se barkat e vogla, kjo është një problem i madh për peshkimin. Se si do bëhet nuk e di. Zërin se ngre njëri, sado që ka shumë marinare, shumë punëtorë, po puna që peshku është, çmimet janë, peshku nuk ka prodhim siç ka qenë. Janë shumë gjëra që ndikojnë. Të VSH-t janë shumë të larta gjëra. Shumë e shumë gjëra. Bo pagesa këtu, bo pagesa atje, vjen funi shumë pastaj. Be bara nafta mer, bak lek, këta shti shumë lek nafta, kupto? Me hazina lek Bak, besh kikret, besh kilobun. Ata ngrejnë edhe shqetësimin për penalizimin që i bët motopeshkatorve nga anijet e mla, duke shtuar edhe mundësin për rishikimin e regulave të peshkimit për anijet e vogla. Barga malë që du të punoj mbi 6 mil, për në vjen 3 mil me ne. Për bargat e vogla të pak, në lejmë në 2 mil e sipër, jo 3 mil, se kapim togën 2.9, në vjen gjoba. 3 mil e të shi, afar toka, jo mërë në toka fara, këpto. Nuk ka veshk, lërgi nuk ka veshk, fara afer lërgi, këpto. Ele me hazine, kirit veshk, dobul. Sipse dobul, nuk ka di. Edhe sektori peshkimit është prekur nga ndryshimet e mëdha ekonomike, duke shkaktuar vështërsi në gjuetin e peshkimit.